ka qenë një sfidë shumë e madhe. So ka qenë rrezik, po ka qenë edhe vullnet edhe dëshirë, me bëu diçka. Ka pas shumë raste që nuk i harrej kur për jetë. Kam fillu me punu me fotografi mas pari, dikon para lufte, sa kanë qenë këto shkollat e mesme në për shtëpia private. Fotografinë e kom pas qef nashta edhe ma heret, mirë po që mundësia mu ka dhonë me punu në qatë kohë. Me një la, ose djaltagjës grusi, cili ma ka dhuru një aparat, pa ta fillu atër kodër trime, në fakt. Të nëzënës të gjimnazit Sami Frashe dhe shkollës ekonomike atër, edhe kom vazhdu se kom ndërprekur. Fillova me punu për fotografi, kuptohet situata që filloj mu të insinu në të naun, veçanarisht në Kosovë, po u hap një gazet e re në Kosovë, Gazeta Kosova sot, gazet ditore. Konkurova atër me ato fotografit mija të shkollës, dikon që e kom pas. Nuk u pranova në fillim, mirë po dikon mas vitit 3 më thërën, se një kolegë që ka punu atër më herët, nuk e di arsyet tekst, i denaj vetë e la punën edhe fillovone. Ka qenë një sfidë shumë e madhe. So ka qenë rrezik, po ka qenë edhe vullnet edhe dëshirë, me bëu diçka. Në cilën periudhë ju punësu që t'jemi sakt për publikon? Unë? Cilën periudhë është që jeni punësu atje? Fillimit e vitit 99. Dhe më thonë, dikon 2 muaj e gjysë para, se mi fillu bombardimet e natës. E si fotoreporter në kohë lufte, a i kishte parë shumë raste që thotë se nuk do t'i harroj kur në jetë, e që ka edhe raste që ndoshta sot nuk do të kishte guxim të përballej me to. Edhe fillova me punu në Kosovë sot. Ka pas shumë raste që nuk i harrej kur për jetë. Shemë në rasti parë është takimi me policinë të afër Komaranit, rastet ndryshme një vaj, me refugjat, po nashta dhe qefin e madhe gëzimin e kom po me njëherë mas çlirimit. Ka qenë një vullnet i jashtëzakonshëm edhe i vete i imi, po edhe i popullatës. Saktësisht nuk di qysh me ta shpjegu tamam qysh duhet.